بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Falënderimet e shumta i takojnë vetëm Allahut Fuqiplotë, vetëm Atë e falënderojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Përshëndetjet dhe selamet tona nga thellësia e zemrës ia dërgojmë të Dërguarit tonë të dashur Muhamed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, familjes së tij, shokëve dhe gjithë pasuesve të tij deri në Ditën e Gjykimit. Nderuar Profesor Doktor i Fakultetit Studimeve Islame, Mulla Shefqet Efendi Krasniqi, Nderuar Sekretar i Këshillit, Nderuar Kryeimam i Këshillit të Bashkësisë Islame, Nderuar anëtarë të Këshillit, Të nderuar imam të komunës sonë dhe komunave tjera, Nderuar vëllezër dhe motra, Ndihem shumë mirë dhe shumë i kënaqur që në emër të Këshillit të Bashkësisë Islame, të gjithëve ju dëshiroj mirëseardhje në këtë.